Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Kjo është arsyeja pse nuk do psoheni dot. Ndoshta do të rënditeni kur ta mësoni. Problemet me mëlçin janë të zakonshme tek njerëzit që konsumojnë alkool apo që han ushqimet me yndyrë të lartë. Ato thjesht të çojnë drejt një jete me cilësi të dobët, prandaj ne duhet ju paraqesim një pije që do të eliminojë të gjitha problemet me mëlçin. Duhet të jeni të vetëdijshëm për simptomat që trupi juaj ju dërgon, në mënyrë që të mund të vizitoni më një herë nga një mjek, i cili mund të përcaktojë atë që ndodh me të vërtetë në trupin tuaj. Ne gjithashtu ju rekomandojmë të konsumoni këtë pije që do të ndryshojë jetën tuaj më një herë. Mëlçia është një nga organet thelbësore të trupit, prandaj është jashtëzakonisht e rëndësishme për ta pastruar atë nga toksinat që grumbullohen në kohë dhe që kanë efekt negativ në shëndetin tonë. Mjetet natyrore janë gjithmonë më të lira se sa formulat e shtrenjta të gjendura në treg. Ju duhet një grush gjethesh në energjiku, një limon, një portokall dhe një litër ujë. Vendosni në energjikun dhe ujë në një tenxhere, lërni atë në zjarr të vlojë për 5 minuta, shtoni lëngun e limonit dhe të portokallit, shtoni pak sheqer nëse dëshironi ta ëmbëlsoni atë. Pijeni këtë pije për të detoksifikuar mëlçin tuaj dhe kjo do të ndihmoj që trupi juaj të pastrohet vetvetiu. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.